Klubi Atletik Studentit e Tovës të shtunën dhe të dielën në garat kualifikuese për Kupën Republikane të Atletikës ka shënuar rezultate të shkëlqyeshme, pasi është kualifikuar në finale pothuajse në të gjitha disiplinat ku ka marrë pjesë. Studenti në këto gara për herë të parë ka marrë pjesë me formacion të kompletuar dhe atë me 20 garuese që u pa se ishte edhe klubi më masovik në këto gara kualifikuese për Kupën Republikane. Kryetari i klubit, i cili një herit është edhe trener përgjegjës i ekipit studenti, profesori Bexhet Toçi, pas përfundimit të garave dy ditore për televizionin ART deklaroi: "Takojmë kampionatin të bëmi kampion të Maqedonisë në atletik në gara ekipore." Paraqitje të mira në këto gara patën të gjithë garuesit, por kësaj radhe do të veçojmë paraqitjet e Bujar Beqirit, Sërmedi Latifit, Valbona Selimit, Fitore Kurtishit dhe Aisha Alilit. Por të gjithë ata dhe të tjerët premtuan se në garat finale që do të mbahen me 9 qershor do të jenë edhe më të mirë. Pastaj për këtë garave mendoj se jam shumë i kënaqur. Pasi që arritëm rezultate të mira, mirë po shpresojmë që garën e ardhshme apo në finale të korrim sukses edhe më tepër. Në ditën e sotme që mbajtëm kualifikimet për Kupën e Maqedonisë, jam shumë e kënaqur për shkak se kam shënuar rezultate mjaft të mira. Në katërcim po ashtu edhe në stafet ishmi të shkëlqyeshëm së bashku me kolegët e mia. Në finale presim jo më të mira, por shumë të mira dhe shpresojmë që në finalen, do më thonë finalen e madhe, të marim edhe Kupën e Maqedonisë dhe të bëhemi si klubi më i mirë në Maqedoni. Unë jam e kënaqur me rezultat, shpresoj në finale të kem rezultat më të mirë. Në këto gara, nga Shqipëria morën pjesë dy garuese në kërcim së gjati. Ata i kishte sjell vetë kryetari i Federatës Shqiptare të Atletikës, Gjergj Rulli, i cili me këtë rast enkas për televizionin ART deklaroi: "Rallë pare në falenderoj presidentin dhe sekretarin general për ftesën dhe mundësin që nga kryoj për pjesëmarrjen e dy atletëve nga më të mirët që ka Shqipëria, Ismale dhe Aluni, garën e kërcimit zjati. Sa u mbarun garën, por nuk patëm fatin dhe nuk morëm atë rezultat që kërkonim. Ismale bëri vetëm një kërcim dhe dëmtoj kavilet. Si duket ne nuk ishim pregatitur 100% sepse sa po erdhëm në makinë, lodhja, gjithë shka bën, vetëm. Dhe Aluni bëri kampionat dje, kampionatin kombëtar të rive dhe sot kërceu, po në atë nivel që kërceu dje. Kushet që janë të mrekullueshme, stadiumi i mrekullueshëm, i falenderoj pjesëmarrësit dhe organizatorët e këtij aktiviteti dhe palën shqiptare për mundësinë që krijonë që pala shqiptare të merrte pjesë në këtë aktivitet. Shpresojmë që ky bashkëpunim ndërmjet kësaj familje kaq të madhe atletike do të jetë në vazhdim dhe do të konkretizohet duke ardhur, duke bërë marrëdhënie vajtje ardhje dhe ju tek ne. Edhe fund fare vetëm rritë eksperiencat qoftë atletëve, qoftë trajnerëve." Në qershor zhvillohet edicioni i tretë. Me datë 25 qershor zhvillohet mitingu internacional Alberto Antorena, edhe pala Maqedonisë si gjithmonë është ftuar në këtë miting, do të ketë pjesëmarrës nga vendet e Ballkanit. Ndërsa nga Kosova ishin të pranishëm 4 garues të cilët ishin të shkëlqyeshëm në disiplinat e tyre, ndërsa Suat Krieziu doli fitues në 10.000 metra. "Përkat këtij vrapimi, për mua është hera parë që marr pjesë domthonë në 10.000 metra në shteg. Kam bërë gara domthonë tjera 8.000 metra, 6.000 metra, por vrapime rrugore. Ndërsa në shteg për mua është hera parë kjo domthonë që bëra sot." Në fund, duhet të theksojmë se në këto gara, të gjithë garuesit e klubit atletikës studenti u prezentuan me veshjet e reja sportive nga donatori Hisa Fazli, pronari i FIP Sportit nga fshati Çellopek.